Ndërko, në ndalimi tek situata epidemiologike, sa i takon për hajpes e gripit, covidit, por dhe së fundmi frutit tek fëmijët ka zbritur në teren specialistët e shëndetit publik në Gjirokastër, por dhe në gjithë qytetet e tjera për të kuptuar dhe për të parë se si është situata e virozave dhe për mbi gjitha për të ngjeresuar mbi rëndësinë e vaksinimit në parandalimin e sëmundjeve infektive në qarkullim. Por, për fatimir, Gjirokastër nuk kishe asnjë rast Fruti, për të arsye me kolegun Blerim Kori nuk ndalem të kjo, për duhet ndalem pak në Elbasan, për të kuptuar se si është situata e virozeve në Elbasan, kam atje kolegen Edira Gjeri. Edira, për shëndetje, në tregoj pak si është situata në spitalet, në ambulancat e Elbasanit. Për shëndetje Thimi, ka një rritje të rasteve të cilat paraqiten në urgjencën e spitalit rajonal të Elbasanit për të kërkuar ndihmën e bluzave të bardha. Janë me temperaturë të lartë, me viroza, të çdo lloj viroze, janë 3 lloj viroza sipas mjekëve specialistë që qarkullojnë në gjithë vendin dhe kjo ka bërë që edhe në urgjencën e spitalit rajonal të Elbasanit të ketë një dyndje të qytetarëve të cilët drejtohen për të kërkuar ndihmën e bluzave të bardha. Shefi i shërbimit të urgjencës në spitalin e Elbasanit bën me dije se numri i pacientëve në një javë i ka kaluar 2500 pacientë të cilët drejtohen për të kërkuar ndihmën e bluzave të bardha në urgjencën e spitalit rajonal të Elbasanit, ndërkohë që problematike sipas tij është situata sa i përket personave që kanë edhe sëmundje kronike. Duhet kujdesen, duhet të bëjnë vaksinën antigrip, mënyrë kjo për të kaluar sa më lehtë virozat e stinës, të cilët duhet thënë se po i vuajnë të gjithë. Janë viroza me temperaturë të lartë mbi 40 gradë, janë temperatura rebele të cilët sipas mjekëve edhe pse përdorin antibiotika apo ilaçet që i rekomandoj mjekët, sërish janë temperatura rebele dhe në momentin që bëhen mirë 2 ditë, mas 2 ditë është rikthehet sërish dhe kjo e ka bërë që edhe situata të jetë edhe më e vështirë. Vështirësi ka pasur edhe në pediatrin ku unë jam pozicionuar aktualisht. Në pediatrin e Elbasanit ka një shtim të rasteve të pacientëve të vegjël të cilët paraqiten për të kërkuar ndihmën e bluzave të bardha. Numri i rasteve në çdo 24 orë i kalon 200 raste, ndërkohë që në fundjavë këto raste shkojnë deri në 300 raste në 24 orë, duke bërë në këtë mënyrë që e gjithë pediatria e spitalit të Elbasanit të jetë e rezervuar dhe kapacitetet dhe shtrimet në këtë spital të jenë të gjitha të rezervuara. Mjekët specialist në spitale këshillojnë prindërit të kenë kujdes, sidomos në grumbullimet. Duhen evituar grumbullimet, por edhe të përdorin maska në rast se nuk e evitojnë dot ata grumbullime, maska që u përdorë në kohën e Covidit, ndërkohë që japin edhe këshilla se si prindërit duhet të paraqiten tek mjeku i familjes fillimisht për të mos ngarkuar edhe më tepër urgjencën e spitalit rajonal të Elbasanit. Thimi, unë dua të shtoj faktin se sa i përket frutit qarku Elbasanit, duhet thënë që nuk ka pasur deri në këtë momente asnjë rast pozitiv me frut, por kjo nuk do të thotë sipas specialistëve të njësishë shëndetit publik që situata është e qetë. Duhet patjetër që prindërit të cilët nuk e kanë kryer vaksinën e frutit, t'i dërgojnë fëmijët dhe të kryejnë pasi sipas Institutit të Shëndetit Publik, një fëmijë që preket nga fruthi bëhet shkak që ai ta transmetojë këtë sëmundje tek 9 ose 10 persona të tjerë. Ndërkohë që situata jo vetëm në Elbasan është rëndë, por edhe sa i përket qarkut të Elbasanit, sipas Institutit të Shëndetit Publik, bashkia e Gramshit është një bashki me infektimet më të larta sa i përket virozave, janë të moshuarit e asaj zone, por edhe fëmijët të cilët po vuajn nga virozat e stinës, të cilët padyshim që janë agresive dhe në një trend rritës nga dita në ditë. Edira Gjeri, shumë faleminderit për të raportim.